أعلانا والحق راضي حق الأبناء. Razi është mbi emër. Dy njerëz që kanë pasur këtë mbi emër. Njëri prej tyre është Abu Zur'a Ar-Razi, edhe i dyti është Abu Hatim Ar-Razi. Të flasim shkurtimisht kush është ky Abu Zur'a Ar-Razi edhe Abu Hatim Ar-Razi. Abu Zur'a Ar-Razi është Ubejdullah ibn Abdul Karim ibn Yazid ibn Farrukh Ar-Razi. Vjen nga vendi i quajtur Ar-Ray. Vendi quajtur Ar-Ray është në pjesën e quajtur të njohur në historinë islame anë në Khurasan. Kjo Khurasani është pjesa më e madhe e banueshme në vendet e Persisë së sotme, vendet kushtimisht më thonë të Iranit të sotëm. E që realisht tash nuk i bjen mbrenda krejtësisht mbrenda kufive të Iranit, po në atë kohë ka qenë mbrenda perandorisë së Persisë. Ndryshe njëhet edhe vendet e pas lumit, ma wara e nëher. Gjdo vend që kara pas lumit, është përshëllim lumi që është në lindjen e mesme, sigur se do thotë El Furat, po është përshëllim lumi që e kanë vendet e, për me afru pak, bashkimit sovjetik, ish bashkimit sovjetik. Duk i fitu për prej Uzbekistan, Tajikistan dhe vendet tjera që kanë këtë nuf këna në përfundim, dhe më thonë stan. Qëty e vendeve i kanë thonën, i kanë thonë Mawara e Nëher, apo vendet e Khurasanit. Këta kanë jetu atë, dhe kanë qenë të vequm në mesin e krejt djetarve me vullnetin e tërët hekurt për ndjekjen e rrugës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mësimin e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky Ubejdullah ibn Abdul Karim ibn Yazid ibn Farrukh Ar-Razi, rahimahullah, ka qenë nëzansi imam muslimit, kohanik imam Bukhariot, kohanik imam Mahmedit dhe kështu më radhë. Do thot janë generate e hershme. Dhe kanë qenë njerëz të cilët kanë bë shëtitjen më të madhe për nëzonjën e hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thot kanë dalë prej vendet të tëra Ray dhe krejt vendet të rrëth tëra, qytetet e njohra, si ose Bukhara, Tirmidh, Nesa, Qazwin, që ka qytetet tjera, Asbahan, dhe kështu më radhë, krejt i kanë shëtit në kërkimin e dijes. Pastaj kanë dalë për aty të kanë shku në Hijaz, në Mekke, në Medine. Pastaj për aty të kanë shku në Jemen, të Abdurrazak Hanani, kanë morë diturin e Jemenit. Për aty të kanë kalu, detin kanë shku në Egjipt, kanë morë diturin e Egjiptit. Për aty të kanë kalu në Irak, kanë morë diturin e ulemave të Irakut. Për aty të kanë dalë në Sham, e kanë morë diturin e Shamit, pastaj janë kthy në vendin e tyre. Do të thot, krejt këtë udhëtheme kanë bunë kumë. Krejt këtë udhëtheme kanë bunë kumë. Të rallin ata të zëtë e kanë bunë qësi udhëtheme. Për tërë është Imam Ahmedi, Ishaq ibn Rahawej, Ebu Hatim Ar-Razi dhe pak, dhe shumë pak djetarë. Do të thot, krejt dhe botën e kanë shëtit në kërkim të hadithit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Jo në kërkim të një teksti, të një fjallet të pejgamberit aleyhi wasallam, po në kërkim të një senedi të shëti hadithit. Ata krejt e kanë ditë, inë me l'amalu bin një atë hadithin, por e kanë pas vetëm me një rrug të nësmetimit. Atëherë, vesh për mi gjithë disa rrug tjera që e forcojnë që ta, kanë bu me mira, me vjetra mira kilometra në kom të ecë. Shoku i tij në këtu them, ka qenë edhe një që e ka pas nuk kërë njët, Ebu Hatim Ar-Razi, e që mes tëre, ka pas në lidhje farefisnore, thuhet që kanë qenë djemë, tezësh, apo diçka të ngjashëm. Do thotë kanë pasur në lidhje farefisnore, e aja është Ebu Hatim Ar-Razi, i cili është Muhammed ibn Idris ibn Munzir ibn Daud ibn Mihran Ar-Razi. Prej të njëjtit vend, me të njëjtat ambicie, që të dy bashk kanë dalë në kërkimin e diturisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak, kush i ndëgjon fjalët e dietarëve në lavdrim që ja kanë bërë këtyre? Nga kategoria mësusave tëre, sikur se Imam Ahmedi rahimahullah, që ka qenë më i vjetër sa për disa vite. Kur flet për ta, thot
nuk kanë nxjerr toka e Khorasanit njerëz që kanë ditë më shumë hadithe për mësh. Njëherë për herave, një njeri është betu. Ka thonë, gruja ime qoftë lëshuar, qoftë shkurëzuar, nëse Abu Zur'a al-Razi nuk i din 200 mijë hadithe. Ka shku te kë, ka thonë, njeri u betu, dhe ka thonë, kam lëshu grun, nëse ti nuk i din 200 mijë, po i din ma pak. Ka thonë, le të mon grun e vetë, se i di 300 mijë hadithe të vërteta. I di 300 mijë hadithe të vërteta, ka thonë që i transmitoj kur du, thot, ndërsa 200.000 hadithe i transmitoj veç në mesin e ulemave, se nuk jam krejtësisht i sigurt një aukazun jashtë thjesht. Imam Ahmedi, rahimahullah, ka thonë, apo e shihni këto me kokë të zezë, në mundon a i ka qenë i ri, Ebu Zur'a al-Razi, haloftok të zezë a i ka thonë, nuk ka qenë i thinjë, as i plakur, ka thonë, apo e shihni këto, mbrenda qasaj të zezës, mbrenda kokës ti, jenë ma shumë se 600.000 hadithe që i din përmenë, shpejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E këto janë fjalë të njerëzve të cilët ata vetë kanë qenë yje në mësimin e hadithit përmesh, çfarë fjalë që kanë folur për ta. Thot djali i Ebu Hatim al-Razit, Abdulrahman, ka pasur Ebu Abdulrahman. Thot një ditë i thash Ebu Zur'a al-Razit, ky fëmijë i ri, Ebu Zur'a al-Razi, dietar shumë i madh i njohur, i thot kë, sikurse të rit që i bojnë kanë një pyetje, hoxhallar al-Razi dietarëve. Sa hadithe i din përmesh? Aja kalzon një numër. Thot, e sa mund është me thonë mu përmensh qëto? Thot, o djallosh sa të dushti, dhe ja kalzon 18.000 hadithe përmensh. 18.000 hadithe ja e përmensh, aja ishenon ato. Që do thot, kanë qenë jo vetëm djetar që kanë pasi informata, po hef dhe i tëne, mbamenja tëne ka qenë aqe fuqesh me sa që garantës kam jaftu kuha primasiasis dherin sabah, si e kish kalzon ma shumë se 18.000 hadithe. Po s'kam mjaftu koha, vetë që është kam mjaftu, e qësi memorje, qësi hifdhe, kam pas këta dy, Allahu Azza wa Jall i pas më shiru. Ebu Zur'a al-Razi ka qenën më i shqum në aspektin e aso që shuhët e semt. Ka qenë njëri shumë më i përmbajtur, shumë më i devatëshëm. Më zbëjmë krasim që kësë ka qenë i dyti, po kësë ka qenë shumë më i specifiku me veqërit mira, me cilësi të mira. Dhe ka pas një pozitë shumë të naltë mes në djetarëve të kohës vetë, so që shumë për të tëne janë rujtë që ti flasin e i fjallë, që ti thujnë diçka. Dhe Ebu Hatim al-Razi, gjithashtu ka qenë në mbamendje i njejtë, bile kjo i dyti Ebu Hatim al-Razi ka pas endë më shumë hoxhallar se sa kjo i pare. 3.000 hoxhallar i ka pas, 3.000 djetarë që kam sute ta. 3.000 djetarë që kam sute. Teta. Ky i dyti ka pasur dituri të jashtëzakon, por ky ka qenë pak më i mprehtë kur ka folur për transmetues, kur ka folur për njerëz. Shumë lehtë i ka konsideruar që nuk mirët për tëre hadithi. Ndërsa i pari ka pasur më shumë takvallëk që e ka ndaluar nga kjo. Ebu Zur'a al-Razi, Allahu pas mëshiru, është i pari që vdes për këtyre dyve. Dhe shkon Asim al-Nabil dhe Ibn Wara edhe Ebu Hatim al-Razi që ta vizitojnë Ebu Zur'an kërësht në shtratin e vdekjes. 64 vjeç ka vdek, jo shumë i shtymë mosh. Kur shkojnë me vizitu, e shohin që ai njeri i ka momentet e ti të fundit. Dhe e din hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illallah. Thuni atyre që janë prag të vdekjes fjalën la ilaha illallah. Se kush vdes duke e thon fjalën e tij të fundit nga jeta e kësaj bote, la ilaha illallah, do futet në xhenë. Thot Ibn Wara, i thash Ebu Hatim al-Razi, e cili prej neve pe merr guximin edhe mi thon Ebu Zur'as thuj la ilaha illallah. Kush prej neve pe merr guximin tan këtij njeri mi ia kujtu fjalën la ilaha illallah. Dhe vllazni dijeni që Allahu Azza wa Jall njerëzve që i ka privilegju, njerëzve të dashur ti i ka zbrit shumë hejbe, kanë qenë njerëz që kanë pasën shumë hije të rëndë, njerëzit kanë mujtë mjë drejtu mi folë atëre për shkak nderimit që Allahu Azza wa Jall ja u ka zbrit shoqëruesve dhe rrethit ndaj tyre, so që njerëzit e kanë pasën një farë frige mi folë atëre, jo prej tyre frigën, po Allahu Azza wa Jall aq ka vendosur në zemrat e tyre madhrim ndaj këtyre dietarëve
që e kanë bërë Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sosh njerëzit janë rujt mi fol atë drejt për drejtë. Kan posën kujdes dhe padyshim që kjo është prej madhrimit të Allahut azhajal që kanë posë tan zemra, Allahu azhajal ka bërë që tjerë ti madhrojnë dhe respektojnë këta. Prima Mahmedi rahimullah treguan raste çuditshme, njëri ka bu gati mi bu me vet diçka kur ka shku para Imam Mahmedit prej asoj madhështisë që Allah azhajal ka hapi, ka harru pyetjen, s'ka mujt me vet. Nuk ka qen ai njëri thjesht dietar, ka qen ka shku me pyetsun e ka pyet. Dhe padyshim që kjo tregon se Allahu azhajal i ka përzgjedh dhe i ka ngrit njerëzit e tij. Thot Asim an-Nabi, pastaj thot Ibn Wara, thot Ebu Hatim al-Razit, cili po ja kujton fjalën la ilaha illallah Ebu Zuras. Thot unë ju. Ai thot rreth dhe unë ju. Thot të gjejmë një metodë se si më ja kujtu. Thot unë po ja nisi senedin e këtij hadithi. Thot edhe ti vazhdoj emrat e transmetuzve. Thot e Ebu Zura, si ti ndëgjën haddethana wa semihtu wa akhbarana, na ka lajmruar filani pre filanit. Thot nuk mërët me mojt vetën, vetëm se ka me plëtsu hadithit. Thot edhe kështu t'ja mundësoj me thonë ati fjallin la ilaha illallah. Dhe filan Ebu Hatim al-Razi me thonë haddethana Bundarun, kala haddethana Asimun, kala haddethana Abdul Hamid, an Salih, عن أبي علي بن عن ابن كثير عن كثير بن مرته عن معاذ بن جبل ذندالت عن معاذ بن جبل ذندالت معاذ بن جبل صحابي بيقول عليه الصلاة والسلام ذا فلان ابن وارا ما برما نسند تيتر كثي حديث ذا ثات عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا تشوش تشتريت أبو زرعة نقريت أطباك أولى ثات دريتوه ذا ثات عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله فإنه من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة فت كثن معاذ بن جبل سبيك عمير عليه الصلاة والسلام كثن ثويني كويتاني عطلشان براك ذيك يسفيال لا إله إلا الله سكوش أثت fjallën la ilaha illallah në fund të jetës ti, pak para se me vdekë, fjallën e ti të fundit nga kjo dunja, dhe tjetë nga banorët e gjenetit, thot edhe i ra, koka e Ebu Zuras, rahimahullah. Duke përmend hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe duke mbyll jetën e ti me fjallën la ilaha illallah, edhe thuaj se subhanallah, Allahu e ka përgëzu njetën e kësaj dunjaja, me gjennet se aje ka thonë fjallën la ilaha illallah, edhe ka thonë dekhal el gjenne, kush e thot fjallën la ilaha illallah, në fond të jetës ti e përmbyll jetën me te, ka mu fut në gjenet dhe me këtë fjallë, ka vdek e buzura razi. Pa dushim që përfundim majmi së so kjo, s'ka mundësi se si tjetë, duke e thonë fjallë la ilaha illallah me vdekë.